Të nderuar kryetari i kuvendit zotëri Konjunksa, të nderuar ministra kabinet qeveritar. Me 10 nëntor, kryeteroristi Milan Radojčić me grupin e tij terrorist, me udhëzimet dhe mbështetjen e institucioneve të sigurisë së shtetit sërb, ka zhvilluar takim me deputet të listës sërbe me kryetarin e saj Zlatan Elek, me nënkryetarët Dragisha Milović e Dalibor Jedvić, me politikan e zyrtar sërb të ish komunave ilegale dhe në mbështetjen e Svetlana Milatinov, zëvendësen e Petar Petkovićit, koordinatorit të ashtu quajturës zyrë e Sërbisë për Kosovë. Që pas sulmit terrorist të kryer me 24 shtator në Banjsk të Mitrovicës, aktiviteti i terroristit Milan Radojčić me grupin e ti nuk kanë pushuar asnjëherë së punuari në riorganizimin e aktiviteteve të tyre paramilitare e terroriste kundër Republikës së Kosovës. 5 muaj që nga rëmbimi policëve tonë kufitar në Leposavić dhe 8 javë nga vrasja e rreshterit të policisë së Kosovës Afrim Bunjaku, Milan Radojčić dhe grupi i tij terrorist vazhdojnë të jenë të lirë dhe të mbrohen nga shteti i Sërbisë me të vetmin qëllim të saj realizimin e veprimtarisë shtetërore të politikës hegemoniste kundër Republikës së Kosovës. Të nderuar qytetare koleg, Sërbia asnjëherë nuk ka pushuar së rrezikuari sigurinë e Republikës së Kosovës, edhe pas presionit ndërkombëtar dhe veçanërisht pas presionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ajo ende nuk i ka tërhequr forcat ushtarake nga vërësia e kufirit me Kosovën. Ka 48 baza ushtarake operuese përgjatë gjithë vijës kufitare me Kosovën, dhe së fundmi ka vendosur sistemet kundërajrore panstires të prodhimit rus dhe sistemin PK-3 të prodhimit kines. Politika shtretore hegemoniste në realizimin e projektit të bota sërbe, që dikur e kishte thonë Aleksandr Vulin, e menduar nga Aleksandr Vučić, e së fundmi e rithën nga Milorad Dodik, kërcënën pagjen dhe sigurinë e gjitha vendeve të Ballkanit. Për të shpërqendruar vëmendjen e përëndimit, Federata Ruse synon dezjen e zonave të reja të konfliktit. Këtë e ka thënë shumë herë kryeministri ynë, e 5 ditë më parë të njëjtin shqetësim e tha edhe presidenti i Ukrainës Zelenski, se Rusia po tenton të nxjesh konflikte në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Bashkimi Evropian dhe Departamenti i Shtetit Amerikan ritheksuan së fundmi se Rusia po bën gjithçka që mundet që të mbjelli pakënaqësi, jo stabilitet politik, ndikim të huaj e manipulim informatash në rajonin e Ballkanit. Ndërsa 2 ditë më parë, vetë sekretari i përgjithshëm i NATO-s, gjatë vizitës së tij në Beograd, theksoi se grumbullimi i forcave të ushtrisë sërbe pranë vijës kufitare me Kosovën nuk e ndihmon situatën e sigurisë në rajon. Teksa presidenti Vučić në mënyrë të hapur në prezencën e tij dhe në kundërshtim me marrëveshjen e Kumanovës deklaroi se Serbia nuk do të bëjë një gjë të tillë dhe se ka të drejtë të i vendosë forcat ushtarake ku doja jo. Të nderuar qytetar, të nderuar deputet, mungesa një politike ndëshkimore e sankcionuese kundër Serbisë po e mundson ripërsëritjen dhe shtimin e sjelljeve kërcënuese e të agresionit kundrejt fqinjve të saj. Në të kundërtën, qeveria Kosovës do të vazhdoj kryerin e detyrave saj kushtetuese të zbatoj ligjin dhe të ruaj randin publik në gjithë territorin e Republikës së Kosovës.
Mirja, vazhdoni edhe një minutë, zotit Rezaj. Ndërsa institucionet tona të sigurisë dhe të mbrojtjes të jenë vigilente për bolë çdo aktiviteti paramilitar, terrorist dhe agresioni që mund të rrezikoj sigurinë e qytetarëve të vendit. Së fundi, i bëjmë thirrje Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe të rrisin presionin ndaj Serbisë për ekstradimin e kryeterroristit Milan Radojčić dhe grupit të tij në Kosovë. Dhe sigurisht vijen para drejtësisë së Republikës së Kosovës për veprat e tyre terroriste dhe vrasjen e rreshterit të policisë së Kosovës Afrim Bunjaku, përgjegjësinë do duhet ta japin në Republikën e Kosovës. Faleminderit.